kur tha kjo afole, dona tha ishte gjunafta. Bishpak. Sepse si porrinte tha. Sekond, unë e po shikoj pjatë. Kur i tha kjo afole, unë i thash afole. Unë i thash sant, jo sfoli. Tani kjo i tha afole thuj edhe një herë. Kur i tha sant diçka. Edhe filloj mu të rjek për mas, amo unë e kesha krojnë e donës për para. Amo, nuk mirë unë e veç i të tash kuj edhe njerë, nuk mirë unë e rëdha në të rëfimit. Asë kështu një e këmë, se nuk jo unë e budon, me shku mi janë gjitha ti mi thëna, nuk jo budon. E pirë ka shumë. So në qështu kështu e këshu? E pirë po. Me folës, me folës. E donë, e donë si ka ardhë keq. E donë si ka ardhë keq nga gjëndë. Edhe mund me ardhë keq që e posh në qatë gjëndë, se unë e si një. Gjëndja. E posh njërë. Gjëndja. Ke e di që ragoj, që si se ardhë. E donë si erdi keq nga gjëndja. Në shta e kam ka bim bura. Se kjo mund këtë drejtë, po i erdi keq nga gjëndë. E di, di. Se tha mu bo buci, tha, ishte shumë keq. Ka i pi avë buci. Dhe e di, për që të më dhe ragoj, që po thasht lene mot, thasht se veç shkre pa lidhe. A beden, se e vrita unë ojë. Nësë është që si besu më kësoj, se më mor mene edhe është ka shkretu në i se në ka thunë. Se edhe ty të ka thonë që ka mësë atëherë, kërke, po sot ke di shka, ma i pia, sot ke, ke i dzarë. E bosh. O ka vrejke në sy, shkaj ke njëri të jetë që vlo. Dio në njëri në kërë. Unë me ndoj që mund të këtë bo edhe për... Jo, bre, e ka bo, e ka dollë, që thot kjoj, e ka dollë. Dullë, e dullë se se thot për kush për atë kjoj për lojë, shqipe. Jo, jo. Ose, ose sa të ka thonë kështu pej... Se si janë gjestë kërkuj, e është ma jo, mund të këtë dhe edhe për loj. Nuk janë gjestë kërkuj. Qovë se ka qënë... S'kum gjitë fjollë, me ne i tima të loj, edhe me i këtë... Ja, kum gjitë në i kuj, që kum posë... Problem të topi janë gjestë. Loj, po të tem loj, me të ta carun loj. Jo, më i përshfarte. Se di. Jo, jo. E dhe Santjano, me kënë gjithë lofe, nëse ka mujtë me po gabim, okej është, ka mujtë me po e gabim. Po, e po është bre? Po e ke po. E po është? Në nuk e këmë po mirë, edhe nuk e këmë po mirë. Qatë sanë? Unë nuk e këmë po mirë, edhe nuk e këmë mirë. Po në base nuk e ka asë arsye tu, ku di unë, se mund të marim dy anë. Në base nuk e ka arsye tu fare. Unë s'po thamë që... Ka thënë, hajtë të temi gjë. Unë nuk e arsye toj se shkreton gjithë e fulle, sa nga mund qitë punë, e po shë është me alkohole dhe thash lije dhe është gjuna mua dhe mundet me fulle që ka masë. Se për ndrysh, a i shkash fulle dhe i këfëllë kërë. A në ziti unë asë në ziti mu së më interesën e shkur ma të të dikë është atë fjollë. Ku do më konë? Jo, do, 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 zban, bre, zban. Po, që ta shkurë në më shkurë. Edhe një lana, zëndi dole, lartë. Se njeri me të kështo. Se e dona tha këshu, okej, tha edhe në qofë se ka sharta. Jo, jo. Ta bënd të nesër. Tu janë nesër, do ditë nesër. Edhe zban, këtë është njëri. Më mirë, do ditë nesër. Po dhe me folë. A po një lartë, lartë më dole në mu se. Më jo, do në mërzita, do kërë ditë mirë. Se kom ditë, se me nejtë këto, e që se bebeti edhe del. Pse mi aprish njerit për lekollu i në gotë, zbarë për në kësë një. Mami, le del kështo, së sa që shto. Po, për që zanjë zbash hajnë të kërvet të lejnë, lejnë. A më kjo, të këtë këtë këtë. Dihu, se ti thet pak të në flasin nesër, të ti kur mos tjeti pirë. Ma the edhe këtë, dihu. Edhe zbarë, aja është. Për të ka zemë në njerit të bërë. Diri më në të bifullë edhe burrit dhe. Jo, se da. Së është si fullë edhe kjo. Ju thash bucë hëtë, hëtë, hëtë. Së dhe ka e... Edhe orë më të ka bu në hëtë. E ka bitë në anë të një shkojë. Jo, hëtë. A morë së mujta me lana të tanë që të e, se kështë lanë që të e, e kështë pa se një zë bucë të talë. Po, pa. A i këtë e pishë ishë në ditë. E në barë dhe, ma me ke morë. S'po më një manë mu, më një manë atina. Ej, ti ki grunë tanë, kjo vetë o gjallë. A pa, o të vetë kjo. Kërë e kërë mjë, kësë të një marë i këtë, në me kësë kësë qyqë atë, se lau mërë e... Sa ishë kështë ti, lukë... E rikë kështë, këtë që kapë shënë. Po jo, bo në Sandi kam të pi duan, s'kam të folë me ta heqë. Jo, lëmë barë të më shishtë. Në pes, unë e Sandi, Erdona, Lumi, Kadiri. Kërkosh e rikë aty, këtë që kapë shënë, e lëmë barë të më bëjke mu pëse me një manë atina, jo shmue. Jo mu me këtë barë. Jo, si kapë zemë, kërkosh ati. Lëmë barë dhe më bëjke mu pëse një manë buqë, jo mu e. Lëmë barë dhe janin si me bo pytje. Amo, na, unë e Santi, s'kem përfshim heqë.
Ama pse minimone lëmbarku? Pse? Ku ta shoh njerin se o qyqe vet? A e ka grune vet? Ka ne ka puqi, ka kan? Unë se lani njerin me prish, ku ka pjell kohen? Jo. E vërtet është. Unë e ka përkohen gjithë për gjithësi. Aja o vet, unë i maja tine se o vet. Po. Se unë shpa... Njajt, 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 njajt. Ata tjerë se pojnë që si fytje në papëshyrë, pre mua s'kanë zemrë, pik zemrë s'kanë. Pik zemrë s'kanë. Unë e kam zemrë, unë kam një mund gjithë të tina, se so unë shtetë. Që është poshtë, edhe që është vetë, po. Me mbrojt vetën. Po. Se rinë atës, di kësha me thonë, ata e të. Njajt janë. Jo, pa lidhje, lirë më djallin për jafë të lirë e zlenë, mu se qeni për vetën me po horë djallin, a kini me po të zemrë nuk e pan që tonë. Se pan. Zvan, lëmbardi, a ti shohë që këta. Se kom një marë, ku që një shka nuk një. Unë se kom një, edhe e vita buqë, në vita. A ti tha që kështë të tonë? Shka në nga? Ma dhe men. Toke, jo, pasha, zotë. Po se ma dhe men, me se ku shë dit. Jo, po nuk mund është ti me menu që unë e mundon a me qitë dhutë si të poshtë. Unë e vlojt i kanë të është vetë. Oj, qikë. Po kani në barë, dhe kam e ti, u kapë që unë se lanë. Unë nuk e qesë bucin ketë, se se kom qitë kur, edhe nuk e shfrytëzaj momentin. Unë e mi qitë bucin ketë, po aj me tha mu. Ama ti e gjushet, taka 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 taka. Unë me që e vesë aki thonë, thashtu edhe një herë. Ama, jo. Thu edhe një herë. Djalin jo, e tashtu jo. Po e unë e tashtu në rranë, me dojë. Apo? Jo, rranë. Ama djalin të që e me plejtë. Tashtu ti e ke me dalë keqë, apo që? Djalë, tani me që që me dalë keqë. Ti e kishe mos dilje të keqë, apo që? Qysh me shqipa, thu që e fjolla? Oj, që e sa djalë. Ka thonë, moj. Oj, qik, nëse se ka thonë, unë fola edhe që Ani, po. Nëse se ka thonë, unë dal, unë fola pra krejtë. Ani, po, prejtë e sot. Po, si, thuj që atë, amo ti, që kapshe, të në barë, të kam këllak, të këtë. Jo, se di edhe ku e gjujte. Jo. Ani, fola në prime. E tash u kryje, tash më skapë e pijamë. Nesër, moj, nesër pësën prime. Nesër. Këtë jamë në këtë. Këtë po thosht e dona, më mirë nesër. Amo jo, amo këta të shenë pyytin që tash me janë qitë, përve dalë njëri për veti, jo. Ku që më në aty, jo. Kjo këtë tha, kjo së tana i gjë. Nesër, tha, ja kishë të thënë. Po nesër, jo, marit të pavë të mojë. Te, e ke një, e ke në barë më nuk thash e ke një. I thash, ti shumë mërë shumë njëri me që me veti. Nuk thash e ke një, se unë e di që ti se njëve, se ti ke të fol me lëmbardhe. Ti ke të fol me lëmbardhe. Ti ke të fol me lëmbardhe edhe e pot e dorën. E pot e dorën e që dorën, ta bëjsh ashtu ju, ma bëjsh ajo. A ke një, a ke një. Kjo e pat krytë kështot ma edhe për dorën së tonë. Po sa më po thonë, ma i kur zhone. Unë nuk thash e ti. Që kjera po e kja. Qërë, qërë, një. Nuk jom ka të thëmë unë që ti e njëve, se unë e di që ti ta kishë një, ti kishë ragu vet, pa të thëmë në heq. Nga, kur i tha, kur i tha Santi, kur i tha Santi, fol që ka fol, a më do ka fole, jo, i tha Santi, jo s'foli, ta bona, jo s'foli. E thash foli ti pra. Foli se foli pa zo. Edhe i thash, ka zo, va shumë mirë, ti rëk. Pash në anën tani, thash, a ke i thanë që t'vjallë, ta jo. Ta jo. Me fol, si ka një zone. Si ka një se ka fol në rëdhëm. Nuk ka fol. E ku për din ti, a ke një jo. Se ke një, mos po. Kjo e pa të rejtë, se unë e kam dhëdhën se ke një. Unë e kështë u këqyrë me ta dhe ma bëri kështë. Aje po kretë, ja ka po. Mos i përfshi, a mos i përfshi ti tjerë. Jo! Se se ka një. Jo, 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 si më ka përfshi i kërkën, se unë e di që kërkër së njëve. Se ti ke të full me lëmbardi, ka veri ka ty në me. Ky se ka pohet se pidorës të unë, është kështë? Shkërë kam së prati, na, fal, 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 ba, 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 Nuk e një ka më jërë dhe në thonë të rëfimit. Okej, ani, tash delvidit, tash delvidit, se një ka. Në të shpëtan tje.